kafe qerek. Më ka marrë nipi në telefon, edhe nga puna e nga drekën, u qetësova pak, telefonin në tavolinë. Më bie telefonin në Messenger, për moment, për tova të ngrishin, nuk zgjata dorë, thash, kush merë do marri prap. Po më blonte diçka në gurmas, nuk po rria dot. Pa kalu 1 minutë, unë ngrita dhe mora telefon, shikon nipi. E marrë telefon dhe më thot, kam vdek të 2 daje, e ka vrarë. Në atë moment, ka marrë vllajën e madh në telefon, morëm njëri tjetrin, për ta shpëtuar, mo e gjeni do të gjallë. Se rrimi fshat, Allah më rrezit. Miroskovec i lartë, edhe këtu, ishte policia, media, të gjithë, nuk na lejon të hyjnë brenda, okej, s'ka problem, shteti bën punën e vet. Ja kështu. Ai ka qenë problematik, ka qenë. 50 vjetë motra jonë gjithmonë, pra te ka qenë mbulesë. 50 vjetë. Për shembull, kishte hije prindrit të rënd, jo një baba. E mësirë, të vi fëmija ta përqafoj, të vi gruaja se jemi vetë familjar, hidhi dorën në qafët, u lodhe, u bere, kupton? Kupton? Ja i shenë. Para 10 ditësh mund t'i themi, i denacioj në polici. Vjen policia këtu, merr motrën, merr dhe nipin. Më marri telefon nipit nga Greqia dhe më thonë, Daja, shkon në Roskovec se ka marrë policia maman dhe Arturin. Përse i ka denoncuar shefiti? Kriminali. Për çfarë denoncoi? Kishte millca gjëra në poshtë, patate. Kupton? Pse i mbodhe këtu, po s'më fal, e si mbodhe këtu. Vrej mbodhi djali, nuk të bën këtu, mbilli ti më tej mot. Për para 10 ditësh? Urdhon? Ishte dënuar apo Jo. Për moment nuk pata mundësi të vija në atë moment që më mori nipi telefon. Vjen çupa, kisha gocën në shtëpi se kam shkollë në Tiranë. Bie gocën në Roskovec, e nis në Tiranë gocën. Edhe vi këtu te motra, i brava e gjej të tre. Sa i kanë filloi motra po ngushëllojsh. Nipi i ka pa piqafe për qafove. Qa kini? Qa ka ndodhë? Po ja, i vata, reshefit. Pse pesh? E ke djallë. Nuk të pëlqej tu, haj këto, motë mos e mbill tu. Mbilli më tej. Qetësoni. Qa janë? konflikte banale? To janë konflikte kot. A i me fjalë ka qenë problematik. I ka dënuar më përpara? Te do të them se unë kam jetu në Greqi 25 vjet, unë nga shambull, që të themi një burr i dhunshëm, ka qenë. Po nuk e mendoni kurse si që të arrinte deri këtu? ja kaq, të arrinte deri këtu, dhe para 20 vjetësh ka bërë vetvrasje, ka kriju vetvrasje. Bërë tentativë vrasje? Po. Për çfarë arsye? Prapë këto gjëra. Ku ka qenë? Këto gjëra, para 20 vjetësh, në mars të 2000, është regjistruar policia në mars 2026. Të 16. ja 2006. Do 2006, po 2006. Ariane çfarë moshë ka vjen më? Sa diferencë ka? Arbeni është i madh. Arbeni është 50 vjeç. 51 apo 50 Arbeni. E poni të 67-25. Po sot është ceremonia martore dhe trupa do të cilën të ndarë. Trupa po, ne kemi marrë të ndjerë në tonë, motrën tonë, dhe ta varrosim lart ku kemi nënat dhe baban, të jetë në mes lule. Nuk më intereson fare. Ata e kam dhënë me zë dhe me shkrim, ta e mini dhe e gropostin në kanalin më të thellë. Pa qenë. Nuk më intereson fare, nuk asnjë. Nuk i ka ardhur asnjë.